Mirë se u gjetëm, falënderit për mikpritjen, për kaq interesin të madh. Ne, gjithsesi punëtorët sportiv të cilët punojnë me futbollin, janë të vetëdijshëm, apo saqërisht jemi të vetëdijshëm për ardhjen në këtë klub Vllaznia e Shkodrës, që e dim se është klubi i vjetër, kogja i kah moqëm i ndërtuar, dhe jemi të vetëdijshëm pasi që ne dikun të 15 vjet jemi në Ligën e Maqedonisë pa ndërprerje, duke punuar në një ligë të parë. Dhe sa i përket Vllaznisë kemi marrë informata jashtëzakonisht të mëdha, pasi që edhe vetë kemi qenë në interes të Ligës së Shqipërisë, pasi që kemi ndjekur Ligën e Shqipërisë, jo se do të vim ne apo jo, po gjithnjë duke u dhequr Shkëndijën, Shkupin apo Renovën, jemi interesuar për Ligën e Shqipërisë vetvetiu, pasi që mediat, lojat që transportoheshin live në Maqedoni, në detironin të ndjekim lojat për kuriozitet, normal, pozitiv, dhe mendoj që kemi disa informata të mira spontan, pasi që kemi ndjek ligën dhe ndërkohësisht edhe Vllaznin e kemi ndjekur. Çfarë prisni nesër nga skuadra? Prisni një reagim? Shiko, tash këtë reagimin të them se pozitiv ose negativ nuk mund të themi, pasi që është një kohë e shkurt, diku të ditën e diellë ne u informuam dhe bisedat përfunduan ditën e diellë. Edhe po si zakonisht trenerët gjithnjë kur marrin një ekip, është handicap marrja e ekipit në këtë periudhë të sezonit, dikun, do të thonë, gjithnjë ne trenerët preferojmë që klubët të marrin dikun në fillim të kampionatit ose në gjysë kampionat, pasi që është më lehtë për ta ndërtuar ekipin. Mirë po, si që tha shefi in që ti posmani se ishim në biset me klubin dhe biseduam që në janar, në mërkato në janarit të tentojmë të bim një 2-3 lojtarë të cilët do të kompletojnë ekipin, pasi që duket se ka një handicap në ekipin e Vllaznisë, në bisedoj për lojtarë pak më kvalitativ ose lojtarë të mes fushës me një kreativitet pak më të lartë. Çfarë do të ndryshojë tek Vllaznisi pas jush? Shiko, Vllaznia është ndërtuar mirë. Sipas disa gjasave tham, ndoshta prurja e disa lojtarëve pak më me një cilësi pak më të lartë do e kompleton këtë Vllazni, pasi që gjithnjë klubet në fillim të kampionatit mendojnë dhe punojnë për të bërë një ekip më kvalitet, mirë po gjatë rrugës, gjatë kampionatit, shikojnë ato dobësitë, pasi që ndoshta ndonjëherë kvalitetet lojtarët të cilët mendohet se kanë ardhur në ekip gjatë rrugës dështojnë ose lëndimet ose kvaliteti nuk është i dur dhe të detyron që në janar, në mërkatën e janarit të përmisohen ato gabime që e bëhë gjatë verës. Po e shkurtër me skuadrën, por a keni menduar për formacionin e parë? Po, kemi menduar, por do ta shohim nesër se me cilën formacion do të startojmë. Normalisht kemi informata edhe personalisht për çdo lojtar një nga një me kolegët tonë që jemi edhe me drejtorin sportiv dhe mendojmë se nesër do të tentojmë të nxjerrim një e para do të jetë të nxjerrim një rezultat pozitiv. Pastaj është një handicap tjetër që për 11 ditë kemi 3 loja të cilat nuk kemi kohë ose afati i shkurt është për të menduar diçka për të ndryshuar. Ndryshimet janë sa të mira edhe aq të këqija në këto raste të kohës së shkurt të një ekipi kur merret në këtë kohë të siç është tash Vllaznia, domethënë koha të shkurt për të bërë ndryshimet drastike. Krejt shkurt për dëmtimet, ka përgjësime në të dëmtimet? Po, sa morëm ne informat nga mjeku, nga shefu im, që ati posmani u informua nga mjeku, në dëmtimi më i lehtë për momentin duket i balajt, i cili
është afër rekuperimin, ndoshta edhe është rekuperu sadokudo, kurse lëndimet tjera janë të nivelit më të lartë. Faleminderit, sukses. Faleminderit.